Përgatitjet i bën me intensitet më të shtuar se zakonisht. Por vajzat e klubit futbolistik Jakova këtë edicion u gjendën me 7 lojtare senjore më pak. Trajneri u detyrua që ato t'i zëvendësoj me kadet, shumica 9-17 vjeç, andaj bilanci në 5 ndeshjet e para në Super League është rekordizi. Morën 100 gola kundrejt 2 që i dhanë. Timonieri i ekipit tregon se 4 ditë para se të fillonte Giro e 5 të kampionatit të Kosovës, lojtaret më të mira ja morën ekipet e tjera pa dëmsh problem. Kur kina bisedu me prind të tyne, na kanë thonë që ata pijapin rrogë edhe ju sigurojnë banimin e në Prishtinë, se të shtatë një kohë me fakultet. Neve në ka arë shumë keqë se pse smujmë nam ju një mu. E në disfatën më të thellë që e patën nga Hajvalia me 32 gola, luajtën edhe pa tre lojtarët e rritura, pasi të njëjtë atë ishin në punë. Kemi bisedu me kryesin edhe me trajnerin e Hajvalis, që me na kursy ka una loje spak edhe dueleve, se edhe i kena mat reja dhe mes na i theni moralisht. Edhe na u ka premtu që s'ka problem. Po ka ndodhë e kundërta. E të njëta futbolistet të Jakovës të nesërmën luajten me moshatarët e tyre, në grup moshat u 17 dhe në poshtën Hajvalin 15-0. Si pas trajnerit, klubi po përballet edhe me vështirësi financiare, pasi që nuk kanë donator si kur shumica ekipeve të tjera, e midet e vetë me i kanë nga komuna dhe Federata e Futbolit të Kosovës.